shkruan Sokol Pepushaj. Sali Berisha ka marrë sinjale se do arrestohet, asnjë rrëmujs do ndodh. Janë këtu mbi 8000 forca speciale të NATO-s. Vjen nesër këtu zëvendës sekretari i shtetit Gabriel Escobar. Kjo gjendje amullie në aparencë. Ky hapi shtëpi së bardhë ku nisin arrestimet VIP deri tek Edirama pastaj. Normalisht shoqërohet me siguri ushtarake me blindime kontroll të imët jo vetëm të Shqipërisë, por të tërë shteteve përrreth. Ditën e prangave afroi vet. Askush si ka faj, është fajtore dhe përgjendjen mirane të një populli inteligjente pundashës, që sot e ka katandisur në një skelet që duart i ka vetëm për të duart trokitur ose një kriminal si atë ose një hajdut si Edi Ramën. Shtigjet e tjera u ka mbyllë shqiptarëve Saliu. Prandaj foltoren e ka ndërtuar me ca frëngji. Aty në ca salla luksoze, pasi zbret nga makina luksoze në kujdesin e luksit me para pushteti e krimi vjet në sulm kundër vetes, ka grumbulluar 4200 ushtar kundër Amerikës. Duket që sharake kjo strategji, por leta themi i ka ngritur nervat shtetit më të fuqishëm të botës. Nesër në Shqipëri vjen zëvendës sekretari i shtetit Gabriel Escobar. Kjo vizit normalisht blindon Ballkanin, Berisha blindohet me falsitet. 4200 firmëtarët që deklarojnë krijimin e shtetit anti-amerikan pasi të rrëzojnë opozitën e duan Amerikën, por jo vendimet e shtëpisë së bardhë. Kjo ushtri e do edhe Shqipërinë, por me kryeministër non grata Sali Berishën. Edi Ramën se ka në hesap as ambasadorin Yurikim. E thot publikisht, problem është opozita, Lulzim Basha, po ku e merr këtë guxim ky? Pikërisht tek biznesi, krimi, pushteti, politika, qeveria, drejtësia, të gjithë peshqit mbrojnë Sali Berishën. Ndaj 11 dhjetori, kuvendi anti-amerikan ka provokuar deri në humbje durimi nervat e shtëpisë së bardhë. Përcjell Washingtoni kode si në kohë lufte. Është normale kjo. Vet Ballkani ka shtyll kurrizore korrupsionin. E ka firmosur presidenti Joe Biden urdhrin ekzekutiv për sekuestrim të pasurive të pajustifikuara kthej. Nonsensi është Shqipëria. Më sakt politika që është bërë njësh me krimin. Politika dhe politikat janë vërtet formula që duan vëmendje. Në rrugën e Elbasanit, ngjan se është vendosur shtabi i përgjithshëm antikorrupsion. Ashtu duhet të jetë, pasi sa herë ngre zërin ambasadorja Yurikim, peshqit mbajnë frymën. S'ndihen janë ajo të gjallë, Flamur Noka, Dritan Shehu, Genc Rulli e qindra milioner anti-amerikan. Edhe doktori masa anti-amerikane ka marrë. Rrugët e Elbasanit, Kavajës, Vlorës, Shkodrës, të gjithë Shqipërisë, Sali Foltoria i ka ngushtuar sa për të kaluar vetëm ai dhe militantët e tij anti-amerikan. Nga do vet ai, kriminalët tërheqin shulat e garazheve, nxjerrin prej andej për bindshat qindra mijëra dollarësh, lëshojnë në rrugëve dy marmitshet e luksit. Njerëzia trëmbet e mbyllet nëpër shtëpi duke kërkuar me komandë në dorë ndonjë televizion që nuk jep non gratën. Por e pamundur, tër mediat i bëjnë jehon zhurmës, frikës, ankthit, mosbesimit. Është strategji krijimi i perceptimit zhgënjyes. Edhe kryebashkiakët e Edi Ramës ishin të hetuar, kanë siguruar për doktorin godinat më të mira, kanë investuar për sallat, ndriçimin, fonin, instalimin e altoparlanteve nëpër lokalet afër, që Saliu të demonstrojë forcën kundër Amerikës. Doktori s'ka çhum më. Një ditë u bë sherif, vendosi një kapele në kokë dhe ja drejtoi plumbin një vezë mbi kokën e ambasadores Yurikim. E shikoni non gratën time, tha. Aleksandr Soros ka mashtruar shtëpinë e bardhë dhe ja ka vënë kësaj gjunahtares mbi flok. Kjo kimetja s'di ç'bën, e s'ka ç'më bën. Ekuacion me shumë të panjohura, Berisha. As ka treguar, as do tregoj se si qelloi aq holl. Me non grata në xhep do rrëzoj gjithë hajdutët e Edi Ramës dhe do drejtoj me hajdutët e vet dhe të Ilirmetës. Në këtë rrugtim është. Nga do shkon lëshon shtëllunga tymi duke xhiruar gomat e opozitarizmit fallco këto orë me Ethe Burgu. Berisha tashmë ja ka hequr marmitën anti-amerikanizmit, lëshon tym të zi nga do, paguan miliona dollar nga Franca në Amerike nga skraparin maqëllar për të përcjell me bishë ndërshale dhe ambasadoren Yurikim. Prandaj nesër vjen zëvendës sekretari i shtetit Gabriel Escobar, prandaj është blinduar jo vetëm Shqipëria, por edhe shtetet fqinje. Amerika ka rrethuar Sali Berishën me 4200 ushtarët e tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.